Studio është zoti Eno Bozdo, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Do doja ta nisnim diskutimin së bashku me deklaratën e bërë nga presidenti i Republikës Ilir Meta sot, i cili tha se jam i gatshëm ta rinegocioj 13 tetorin, për shkak se ndoshta në perceptimin e presidentit zoti Rama, kryeministri i vendit, mund ta kishte këtë një datë tersi. Kujtoi ndërkohë se zoti Basha pak ditë më parë publikisht të shprehu dakordsinë për 13 tetorin, mbështetjen e tij ndaj presidentit të Republikës Ilir Meta. A do të ishit ju dakord që të rinegociohej 13 tetori? Së pari, ne nuk të them që zoti Basha nuk ka shprehur dakordsinë për datën 13 tetor, por ka shprehur dakordsinë për konceptin e presidentit, që në një datë të arsyeshme, qoftë 13 tetor apo 13 nëntor. 13 tetor është dekretuar nga presidenti. Është dekretuar nga presidenti, por propozimi i presidentit ka qenë jo thjesht përmbajtjen e zgjedhjeve vendore. Po, tre pal zgjedhjeve. Tre pal zgjedhje, çfarë nuk kupton zgjedhjet vendore, zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe ndryshimin e sistemit dhe potencialisht dhe ato presidenciale për t'i dhënë rolin e merituar presidentit të Republikës. Zoti Basha ka qenë dakord me këtë koncept, jo eksaktësisht me datën, sepse data për ne nuk është e rëndësishme. Çfarë është e rëndësishme për ne janë standardet dhe plotësimi i kërkesave që Partia Demokratike ka tashmë 6 muaj që i ka shpalosur mediatikisht për gjithë opinionin publik. Pa rëndësi ka data, nëse është data 13 tetor, 23 tetor apo 23 nëntor apo 90 tetor. Rëndësi ka që vendi meriton një palzgjedhje të parakoshme për të ekuilibruar të gjithë, le të themi, shoqërinë në mënyrën politike dhe sociale. Vendi meriton që zgjedhjet, votimet e datës 30 qershor të mos njihen për të gjitha arsyet që tashmë ne i dim, dhe që të realizohet kjo, minimalisht duhet një qeveri tranzitore pa Edi Ramën krye. Për këtë zoti Basha ka dhënë dakordsi dhe ka mbështetur edhe propozimin e presidentit Republikës. Pra ju nuk do ta kishit problem rinegocimin e 13 tetorit. Për sa kohë plotësohen kushtet tona, dhe kushtet tona janë: A, largimi i Edi Ramës nga qeveria dhe një qeveri tranzitore, në rastin më të mirë disa mujore, për të siguruar minimumin standard të kushtit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Votat hidhet normalisht dhe të lexohet normalisht. Dhe dy, bashkë me zgjedhjet e parakoshme, do të ishte mirë që të bëheshin dhe zgjedhjet vendore në mënyrën e duhur. Dhe besoj, nëse këto të dyja gjërat mund të harien dhe ka vullnet politike edhe nga majoranca për këtë gjë, gjë që unë dyshoj, nuk e kam parë deri tani dhe nuk besoj se do ta shoh asnjë javë në vijim, atëherë pse jo, kjo është një derë që ne mund të, në fund të ditës këto janë kërkesat e Partisë Demokratike. Në të gjitha rastet ju nuk e doni Edi Ramën kryeministër. Në të gjitha opsionet, pra, edhe për tre palë zgjedhje, nëse arrihet të bëhen në një ditë. Pa Ramën kryeministër apo me Ramën kryeministër, apo për ju s'ka problem nëse ai qëndron aty, mjafton jo, që ka problem dhe ka shumë problem për këtë gjë. Arrien standardet në këto zgjedhje. Ka problem dhe ka shumë problem për këtë gjë, sepse unë besoj që dëshmia e asaj çfarë ndodhi në datën 30 qershor tashmë është e qartë për të tërë. Edi Rama organizoi votime të vetat në të gjitha komisionet e votimeve, nga komisionet e qendrave të votimit në KZAZ dhe në KQZ, e manaxhoi plotësisht ai, nuk kishte fare presionin e kundërshtarit politik. Ne nuk lejuam as të futeshim në qendrën e votimit, as kishim vëzhgues atje, dhe megjithatë nuk i shpëtoi tundimit për të falsifikuar rezultatin nëpërmjet manipulimit të votave dhe të pjesëmarrjes. Dhe besoj kjo tashmë është e qartë. Është prova përfundimtare që zotria, për sa kohë do të jetë në atë pozicion, e ka të pamundur pothuajse në mënyrë gjenetike, për të organizuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe pas datës 30 qershor, edhe ata që kanë pasur dyshimin, do të thoja unë, më të vogël, në kërkesën, le të themi, në thonjza ekstremale të Partisë Demokratike, që Edi Rama duhet iki dhe qeveria tranzitore duhet siguroj zgjedhjet, po pa Edi Ramën, gjithsesi, mendoj që kësaj kërkese tashmë i japin të drejtë. 30 qershori vërtetoi që me atë në krye, vetëm zgjedhje të lira dhe të ndershme nuk ka. Dhe për ta përmbledhur, është datë, është 13 tetori është datë, por nuk është standard. Ne jemi për çdo datë që plotëson standardin. Nëse është e mundur të realizohet në 13 tetor, pse jo? 13 shtator nëse është e mundur të realizohet. Por gjithsesi, duke parë dhe reagimet politike të majorancës, e kuptojmë që kjo nuk më duket se është një datë e afërt. Ne kuptoj, ndërkohë për gjitha sa that, keni rënë dakord edhe me aleatët, pra jeni në unison në qendrimin tuaj? Në qendrimin tonë. Gjithë opozitën e bashkuar e kanë fjalën, se për shembull Lëvizja Socialiste për Integrim thotë se kam frikë të shkoj në zgjedhje dhe me Edi Ramën kryeministër.
Por kjo nuk është çështje frike, unë besoj se është një çështje standardi. Këtë kërkesë ne e kemi shpallur që në protestën e parë të datës 16 shkurt, pra pothuajse 5 muaj përpara. Dhe kësaj kërkese ka qenë slogani i Opozitës së Bashkuar ka ndryshuar gjë. Jo më kot. Kësaj kërkese ne në rrugë sipër sidomos pas zgjedhjeve të 30 qershorit apo jo? Unë besoj që pas zgjedhjeve të 30 qershorit justifikimi pse demokratët kërkojnë si kusht të panegocueshëm largimin e Edi Ramës është më i fortë se kur. E thash dhe më parë, nëse ka pasur njerëz të cilët mendonin që kushti ekstremal i vendosur nga Partia Demokratike, edhe pse është i drejtë, është i tepërt, sepse një kryeministër në detyrë, i zgjedhur në atë mënyrë nuk mund të largohej. Besoj që data 30 qershor, mënyra se si Edi Rama i vetëm i organizoi vetimet, i jep të gjithë justifikimin edhe atyre të lëkundërve për të kuptuar jo. Me këtë njerëz në krye të vendit, kur ky vjedh veten e tij pas një lloj kundërshtari, imagjinoni se çfarë ndodh kur është kundërshtari politik në fushë. Kjo mbetet për t'u faktuar pastaj apo jo? Të gjitha provat që ju dispononi, besoj i keni dërguar në institucionet përkatëse dhe mbetet për t'u thënë fjalën. Nuk ka asgjë për t'u faktuar sepse kanë qenë apo jo zgjedhje manipuluara, është votuar apo jo me flet votimit falsifikuar, ose për shembull për vaun e Dejës doli komisioni qendror i zgjedhjeve dhe sqaroi gjithçka kishte ndodhur atë ditë me orë, me minuta. Atëra, dy gjëra. Komisioni qendror i zgjedhjeve, nëse marrim le të themi standardin që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve administron zgjedhjet apo jo. Ai është. Por është dhe institucioni i cili përpara sa të administronte zgjedhjet, mendoj se e shpalli veten dhe gjykatë kushtetuese dhe e zhvlersoi dekretin e presidentit. Është dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i cili ka marr për momentin raportin më të keq të mundshëm paraprak nga OSBE Odiri për cilësinë e zgjedhjeve. Raporti paraprak për cilësinë e zgjedhjeve i OSBE Odirit për votimet e datës 30 qershor me përjashtim të vitit 1997 është raporti më problematik, thellësisht problematik që është prodhuar ndonjëherë dhe ka shumë gjasa që dhe përfundimtari do të jetë edhe më i rëndë si raport se ky. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është, meqense po e marrim si etalon të vërtetës, meqense që nga institucioni ne preferojmë të themi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por kjo është tjetër përbatut. Është komisioni i cili në katër dalje publike shpalli katër pjesëmarrje të ndryshme në zgjedhje. Është komisioni i cili ende nuk ka dalë me një pjesëmarrje dhe me tabelë përfundimtare të rezultateve. Pra, ju e kuptoni që vetëm për Komision Qendror të Zgjedhjeve dhe barazimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me të vërtetën, me të pavërtetën po, po me të vërtetën vetëm kjo nuk mund të ndodhë. Kështu që ky institucion është absolutisht i rëndë. Ky institucion që ju e cilësoni si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bie të shkoni në zgjedhjen 13 tetor nëse plotësohen të gjitha kushtet për të vajtur në pozicion. Jo, nuk i bie se do kemi njerëzit tan, po nuk i bie. Si do të shkoni në zgjedhje? Ne do të shkojmë në zgjedhje po plotësohen kushtet. Ka që thjesht është kjo. Po plotësohen kushtet, ne shkojmë në zgjedhje. Nëse nuk plotësohen kushtet, është e kotë që ti mbahemi kësaj datës 13 tetor, 23 tetor apo 13 tetor. E rëndësishme është të plotësohen kushtet. Dhe kushtet do të plotësohen. Kushti kryesor është largohet Edi Rama, i cili ka thënë se nuk e bën këtë gjë. Si do ja bëni? Ne do të largohemi Edi Rama. Në çfarë mënyrë, në çfarë formë? Në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha format. Ju thatë edhe në 30 qershor nuk debat... do kishte zgjedhje, po zgjedhje pati. Jo, nuk pati zgjedhje në 30 qershor. Në 30 qershor pati votime dhe pati votime thellësisht manipuluara. Po, shkuan, po këto nuk ishin zgjedhje, sepse mbi të gjitha nuk ishte për këtë zgjedhje. E dyta ishin votime dhe këto votime ishin thellësisht manipuluara. Prandaj shpreha në 30 qershor pati zgjedhje duhet të thotë që do t'i ndaloni fare edhe këto votime. Pra nuk do të kishte fare thatë ju 30 qershor dhe pati. S'ka 30 qershor. Për ne efekti është nul, zero, nul dhe void, quhet në gjuhën juridike. 30 qershori për ne nuk ekziston dhe nuk ka ndodhur. Përveç faktit që provoj edhe një herë tjetër, që sa herë zotëria manaxhon zgjedhje, i fut duart në kazanin e votave dhe edhe kur s'ka kundërshtar përballë, arrin ti manipuloj këto vota dhe kjo është besoj është e qartë për gjithë. Si do ta largoni Edi Ramën? Në të gjitha mënyrat dhe format të ndryshme. Në të gjitha mënyrat. Vështetjen e kujt keni? Të atyre që thoni 85% e shqiptarëve? Ju duket pak kjo? Jo, e keni të saktë për llogaritje, është përgjaj me fakt, sepse gjatë gjithë kohës që ka patur zgjedhje në Shqipëri, kanë votuar gjithmonë diku te 50 e pak përqind e njerëzve, se një pjesë e madhe janë jashtë shtetit, kushtet nuk janë të krijuara që ata të votojnë, pra praktikisht emigrantët nuk votojnë fare. Nuk e di si e keni bërë këtë për llogaritje në 85% e shqiptarëve. Në mënyrë më të mirë të mundshme. Si? E para një herë, Partia Demokratike nuk ishte ajo që kishte garën e vetë vetën, garën e shpalli kryeministri. Dhe kryeministri bëri ç'është e mundur, meqense nuk ishte kundërshtar politik, të rriste shifrat e pjesëmarrjes.
Pjesëmarrja në rang republike ka qenë diku sipas rajoneve dhe zonave nga 10 deri në 13, 14 dhe 15 apo 16%. Shifrat që paraprake që KQZ-ja kanë nxjerrë, kanë nxjerrë mbi 28%. Që këtu fillon manipulimi i parë, manipulimi i madh. Ky ishte basti i Edi Ramës me shqiptarët dhe shqiptarët ja dhanë përgjigjen. Pastaj 85%, 75%, 78%, por një gjë është e sigurt në këtë gjë, përveç retorikës politike dhe shifrave. 30 qershori pati refuzimin më të madh të mundshëm ndaj Edi Ramës. Për të qenë të ndershëm janë të gjitha votat Partisë Demokratike, ndoshta po, ndoshta jo. Unë këtë nuk e di. Por di të them që për sa kohë ne nuk ishim në garë dhe për sa kohë zotëria të gjithë fushatën e zhvilloi duke i kërkuar shqiptarëve që të votonin dhe për sa kohë opozita Lulzim Basha bëri thirrje për bojkotim, 85% me matematik nuk vajten. Për çfarë zgjodhën të mos shkojnë? Për një pjesë nuk e duan Ramën, për një pjesë sepse e urrejnë Ramën, një pjesë sepse e kuptuan që është farsë e gjitha. Një pjesë janë të majtë, e kanë bëkujtuar dhe njerëzit e tij. Dhe e kanë kuptuar që ky është njeriu i cili nuk ka lidhje jo me të majtën, por me qeverisjen e Shqipërisë duhet ikë sa më parë. Pra janë të gjitha kushtet për të thënë që ai refuzimin kërkoi, refuzimin mori. 30 qershori për ne s'ka prodhuar asnjë efekt juridik. Por vërteton diçka të madhe, refuzimi i madh i shqiptarëve për Edi Ramën. Opozita ka detyrën dhe punën e saj që të gjithë pjesën që ka refuzuar ta kthejë në votë për të. Pjesa më e madhe në mënyrë absolute është votë për të, por ka ende njerëz të cilët janë shtres gri, nuk dalin votime etj. Siç edhe ju e thatë, kjo është potencialisht jo votë më për Edi Ramën, votë për opozitën. Ju keni pas vetes po thoni dhe socialistë të zhgënjur? Edi Rama ka pas vetes, ka braktisin e socialistëve të zhgënjur. Nëse i kemi ne pas vetes apo jo, ngelet për t'u parë në kohën e duhur, kur të ketë zgjedhje normale, hedhje normale votash, dhe leximi normal. Ata mund të jenë të zhgënjur realisht nga socialistët, edhe pse janë të majtë, po themi. Po e marr si hipotezë. Si do t'i bindni ju këta socialistë të votojnë kundër Edi Ramës, të rrëzojnë Edi Ramën, të jenë me ju pra, gjithmonë? Ju e kuptoni që treçereku i punës, nëse mund ta përkufizoj, është e bërë. Ju e kuptoni se do të një socialist i vjetër, një demokrat i vjetër, e kuptoni këtë? Kjo është pyetja, domethënë. E kuptoj shumë mirë këtë pyetje. Dhe po përgjigjem. Refuzimi ndaj Edi Ramës, ose më sakt, vota kundër një të majtit ndaj Edi Ramës kalon në dy faza. Faza e parë është refuzimi. Ata që cilësoheshin të majt ekstrem refuzuan të shkojnë dhe të votojnë për Edi Ramën. Këtë e bën me ndërgjegje të plot, me vullnet të plot, e bën sepse mbi të gjitha janë qytetarë dhe kuptuan që në ndërtimin e Edi Ramës vendi nuk ka të ardhme. Kjo është faza më e vështirë, kur thirrjes liderit politik ti e refuzon. E refuzuan edhe pse i bën presion me vendin e punës, e refuzuan edhe pse i kanë bërë presion me inspektoriatin tatimor, me gjoba dhe gjithçka tjetër. E refuzuan edhe pse Partia Socialiste në strukturën e saj mori gjitha masat që kjo gjë mos ndodhte. Pra, e kanë refuzuar në kushtet e një presioni të lartë, jo në kushtet mungesës presionit. Me të thënë këtë, treçereku i gjës këtu është i kryer. Që këta të majtë t'i kthejmë në votë për Partinë Demokratike? Po, çfarë alternative keni ju që të besojnë ata tek ju? Kur të vi koha për shpalosin e alternativës, besoj... Po ju jeni, apo jo, në vazhden e aksionit tuaj opozitar, në djenin time ju as pushime verore nuk do keni, pra ju po vazhdojnë... Po si dhe ka kjo me alternativë? Takime, a janë këto takime që ju puni të përdiqme pjesë e platformës tuaj, pra, të cilën më pas do të parashtroni për të bindur të gjithë edhe elektoratin gri edhe ata të majtët që të besojnë te kjo dhe që të vini te rrëzimi i Edi Ramës. A është ky plani juaj? Po, po pra. Ky nuk është plan që fillon tani dhe mbaron në fund. Ai ka filluar që në shkurt për atë punë ose jo. Dhe më herët. Që në shkurt ka filluar plani për ndërgjegjësimin e opinionit publik dhe faktorit ndërkombëtar se çfarë ishte duke ndodhur në Shqipëri. Po. Denoncimi, djega e mandateve, po. Mos pjesëmarrja në zgjedhje, edhe pse në mënyrë sakrifikuese për Partinë Demokratike, kishte një synim thelbësor: të ndërgjegjësonte të gjithë palët e interesuara të vendit dhe jashtë vendit për masakrën që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe besoj provat me përgjimet e Bildit dhe gjithçka tjetër, edhe konferenca e fundit e shtypit që zonja Vokshi doli, vërteton fare mirë çfarë masakre është ndodhi dhe është po përgatitet të ndodhë në Shqipëri. Ne shpejt do të hymë në një fazë të re,
që është faza e shpalosjes programit të Partisë Demokratike. Ju me drejtë thoni që deri tani ne jemi në regjistër denoncues. Po, pra jemi në nivel denoncues. Edhe ligji antimafia që sapo tha zonja Vokshi është pjesë e kësaj platforme apo gabon? Jo, nuk është pjesë e kësaj platforme. Platforma e Partisë Demokratike ka shumë sektor, ekonomia, bujësia, transporti, shëndetësia, ndihma sociale dhe bashkë me njerëzit që do të prezantojnë. Këto, kjo është oferta e vërtet e Partisë Demokratike, e cila në regjistër të plot, pra e shpalosur e plot, ende nuk ka ndodhur, sepse deri më sot kemi qenë të angazhuar totalisht me denoncimin e kësaj qeverie. Gjë që në mendimin tim personal dhe shumë kolegëve të mi mendohet që është realizuar më shumë se 100%. Pra është e plot tashmë kjo gjë, njerëzit e din, nuk ka çfarë t'i shpjegosh. Ne sot jemi në nivelin e pyetjen që na bëhet, okay, këtë e morëm vesh që ky zotëri duhet t'i ikin në shtëpi. Ju ku jeni? Kjo gjë do të fillojë shpejt të shpaloset. Besoj shtatorit dhe tetorit do tjetë pjesa e deri në shtator Partia Demokratike po organizon gjithë strukturët e saj, pra nivelin organizativ për të bërta gati për aksionin politik të radhës dhe zgjedhjet e parakoshme kur do herë që tjenë ato. Ndikë më sekretari Amerikan i shtetit, i shteteve të bashkuarat Amerikës, Philip Ricker, ka deklaruar për zërin e Amerikës, zoti Bozdo, se SBA nuk është shumë krenare për situatën aktuale politike në vënd, ka theksuar madje se bojkotimi për citoj i parlamentit nga naj opozitas nuk është zgjidhje dhe si pas ti duhet punohet që të ngrien institucionet me mjete kushtetuese. Keni një përgjigje? Keni një koment? Asgjere, e vetëmi koment që mund të them, pavërsisht se nuk është normale që të komentojmë të një ndërkombëtarët, por ky ka qenë një qëndrim standard i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe opozita gjithmonë e ka theksuar faktin që bojkotimi i institucionit, në të rast djegja e mandateve, nuk ka qenë zgjidhja optimale që Partia Demokratike do ta merrte në kushtet normale. Asnjëherë kjo gjë nuk ishte për të ndodhur. Por në kushtet ku ishte vendi, e vetmja mënyrë për t'i rënë fort këmbanave të alarmit ishte ky gest i cili ka edhe, le të themi, pjesën e tij të vetë sakrifikimit. Dhe ne nuk presim që asnjë ndërkombëtar të bjerë ndonjëherë dakord me daljen nga institucionet. Partia Demokratike nuk do të dalë nga institucionet, është një parti që është e institucioneve. Dhe ne po kërkojmë të hymë në institucione, por sigurisht që Partia Demokratike të hymë në institucione, me një fjalë, të hymë në zgjedhje, të çfarë do lloj tjen ato, duhen minimalisht të plotësohen disa kushte. Ato që ne shpalosëm. Dhe e them që nuk ka asgjë të re në deklaratën e vektorit, le të themi, amerikan. Më lejon të citoj një deklarat tjetër të zoti Palmer 3 ditë për para datës 30 qershor, i cili vërtet tha që braktisja e institucioneve nuk është rruga e duhur, por tha gjithashtu që me daljen me funksionimin e gjykatës kushtetuese, palët duhet të drejtohen gjykatës kushtetuese për të marrë apo jo vlefshmërinë e zgjedhjeve. Dhe kjo është diçka që është komplet normale dhe e pranueshme. Tha për herë të parë, duke ngritur në nivelin politik, që denoncimet e bildit të medjave ndërkombëtare ishin shumë serioze, janë akte shumë të rënda, shumë serioze dhe drejtësia shqiptare duhet të merret një orë e më parë. Kjo plotëson kushtin që ka kërkuar Lulzim Basha dhe Partia Demokratike që ata që janë përgjegjës për masakrën e zgjedhjeve në Dibër dhe në 2017 duhet të përballen me drejtësinë. Dhe thash gjithashtu që palët duhet të ulen tavolinë për të zgjidhur këto divergjenca. Që të ulemi në tavolinë, minimalisht pala tjetër duhet të kuptoj apo duhet të pranoj publikisht që A, shoqëria është thellësisht e zbalancuar, B, është e pamundur për këtë mazhorancë të vazhdoj në kursin që e ka nisur, C, kërkohet një zgjidhje e re politike. Në qoftë se këto pranohen me zot të lartë, kjo zgjidhje duhet vi në një tavolinë pra. Po sigurisht, por që të ulemi në tavolinë, patjetër, por që të ulemi në tavolinë, të dy palët duhet të pranojnë që duhet të zgjidhim diçka. Pala tjetër nuk pranon që ka asgjë për të gjithur sepse sipas saj nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Po të shikoni deklaratat politike të Partisë Socialiste, Edi Ramës, Taulan Ballës, eksponentëve të lartë saj, nuk ka Shqipëria problem. Problem, nuk ka asgjë që nuk ekzistë, që nuk funksionon në Shqipëri. Nuk ka problem nëse parlamenti nuk funksionon, e kemi të mbushur me atë që i e quajnë opozita e re, dhe ne të rrugës jemi opozita e rrugës, pra imaginoni edhe në përqasje mendore, është vlerësues i thellë ndaj opozitës vërtet. Është vërsuar ndaj opozitës vërtet. Thotë që në 30 qershor zgjedhjet janë kryer dhe çdo gjë
është e mbaruar, pavarësisht raporteve negative dhe gjithë manipulimit, pra ne jemi në situatën kur ne themi, po, okej, okay, mund të ulemi nëse pranoni që këtu ka i problem shumë të madhë dhe nëse pranoni që vetëm i qeveri teknike e transitore mund të qojë vëndin në zgjedhja. Pala tjetër nuk është shumë larkë se gjë. Jo, për sa ku nuk ka problem, as duhet të ulemi. Nuk diskutojmë, por jo për mandatin e kësaj qeverie. Ka thënë hapur kryeministri. Atëherë për çfarë diskutojmë? Për mollët dhe portokalët dhe për stinën e plazhit? Për të zgjidhur ndoshta krizën politike? Ç'u them juve, ja e thatë me gojën tuaj. Dua t'ju pyes së fundmi, zoti Bozo, duke përfituar që ju kam në studio edhe për situatën ekonomike në vend. Ju pak ditë më parë, nëse nuk gabojmë, 15 korrik keni patur një dalje publike ku keni denoncuar rritjen e çmimit të karburanteve. Pas ju ka qenë edhe zoti Shehaj për të dhënë çështje pak a shumë me detaje edhe më të hollësishme, ndërkohë ka patur edhe një reagim nga ana e Ministrisë Financave, e cila thotë se nuk do të ketë rritje të çmimit të karburanteve. Çfarë nuk ju bind në këtë histori? Spari, ajo çfarë unë kam dalë në konferencë shtypit dhe kam denoncuar, dhe ajo çfarë ka denoncuar zoti Shehaj, janë dy çështje të ndryshme. Që ndërlidhen bashkë, sigurisht. Jo, nuk kanë lidhen me njëra tjetërën. Unë kam denoncuar faktin që mbajtja modeli që propozon qeveria shqiptare për të futur pak në teknikalitet për çështjen e rezervës sigurisë, është një model i cili shitet sikur e kërkon Bashkimi Evropian, por kjo, siç edhe qeveria në projekt ligje ka parashikuar, do të rrisi tarifën dhe përfundimisht çmimin te konsumatori final që jam unë, ju dhe gjithë ata që përdorin automjetin dhe industria gjithashtu. Zoti Shehaj ka dalë për diçka tjetër, për një koncesion i cili është korruptiv të pompave, i cili merr përsipër të luajë shtetin. Pra i merret si funksion drejtorisë përgjithshme meteorologjisë dhe kalibrimit meteorologjisë. Dhe këtë gjë ja kalon në privatit. Pse e kalon, si e kalon, duke dhënë drejtën që të jetë monopol dhe brenda 20 viteve të fitojnë 100 milionë euro, kjo është diçka që askush s'e kupton pse. Është shumë e qartë lidhja nepotike dhe korruptive. Të dyja gjërat janë të ndryshme, por në thelb të dyja praktikisht kanë potencialin për të rritur çmimin e karburantit. Çmimin e karburantit. Këto janë gjëra që Partia Demokratike i ndjek, i denoncon ras pas rasti dhe tashmë, sepse kjo nuk mjafton që vetëm të denoncosh, kemi shpalosur, unë minimalisht unë në konferencën time të shtyp, kemi thënë ku qëndron Partia Demokratike në çështjen e çmimit të karburantit. Çështja e çmimit të karburantit për ne është mërsishtë shtrenjtë dhe menjëherë do të eliminojmë pjesën më të madhe të disa taksave dhe një pjesë të aksizës, do ta ulim çmimin në mënyrë imediate me 300 lekë të vjetra për litër. Nuk do të njohim as tarifën e rritjes nëse projekti ligji kalon për çështjen e rezervës sigurisë dhe as tarifa tjera të rritjes për çështjen e koncesionit korruptiv të denoncuar nga zoti Shehaj. Kjo është Partia Demokratike, ne mendojmë se çmimi i karburantit është një instrument shumë i rëndësishëm që pastaj nëpërmjet levës çon nëse lëviz që në rritjen e gjitha mallrave dhe produkteve, sepse rritet transporti, rritet përpunimi, rritet gjithçka tjetër, dhe është e kuptueshme që duam ta kthejmë në nivelin më të mirë të në mesatarin e rajonit. Kemi marrë dhe një angazhim tjetër, i cili mund të konsiderohet më pak i rëndësishëm, por për mendimin tim është edhe më i rëndësishëm. Ky vend, Shqipëria ka 30 vite që vuan jo thjesht për çmimin e karburantit, por për cilësinë edhe për cilësinë e karburantit. Dhe unë besoj që është detyrë e Partisë Demokratike, duke njohur edhe vetes faktin që nuk ka bërë sa ç'duhet kur ka qenë qeverisja, që brenda 180 ditëve, 6 muaj, cilësia e karburantit që do shitet në Shqipëri, të jetë e njëjtë me cilësinë e karburantit që shitet në Greqi, në Maqedoni, në Itali dhe në gjitha vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe kjo është plotësisht e mundshme, plotësisht e realizuar, kërkon vullnet politik, ne kemi dhe do bëjmë. To pra janë detajet e programit Partisë Demokratike për cilat po ju flisja. Okej, është shumë mini program, nëse mund ta them, por ato pasqyrohen nga ju, artikulohen nga ju, sigurisht nuk. Nga shtatori e tutje do artikulohen më qartë, në mënyrë më thelbësore, e ndarë sipas fushave dhe sferës përkatëse, me personat e duhur dhe mënyrën e duhur. Dhe kohën e duhur, në shtator that. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi me të tjera lajme.